Do të kalojmë një herë në linjë të drejtë për drejtë me Xhavit Gashin, i çatashe ushtarak i Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Gashi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për kohën fillimisht. Çfarë rëndësie ka kjo vizitë pra e William Burns, shefit të CIA-s në Kosovë specifikisht dhe takimi me kryeministrin? Po, vizita e drejtorit të CIA-s William Burns pra në Kosovë, pra është ashtësisht vlerësuar nga të gjithë, pra është një vizitë historike, është një rëndësie të veçantë për shumë arsye. Arsyeja kryesore është pra që nuk është lajm i ri, mirë për është një rikonfirmim pra nga një nivel i tillë, pra nga vetë drejtori i CIA-s për mbështetjen e fuqishme që vazhdojnë të ofrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sigurinë, stabilitetin dhe suverenitetin e Kosovës, por edhe të rajonit. Kjo pra e rikonfirmon edhe një herë mbështetjen e fuqishme që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Kosovën. Ndërlidhur me situatën aktuale të rajonit, zoti Gashi, çfarë mesazhi përçon pra kjo vizitë e shefit të CIA, sepse nuk po flasim për një zyrtar të rëndom, pra po flasim për drejtorin e agjencisë më të fuqishme të inteligjencës në botë? E qartë. Atëherë, në kontekstin e aspektit të sigurisë, pra në kohën ku ndodhëm në mes sfidave të mëdha të sigurisë, kryesisht sfidat më të mëdha në region, pra dihet që rreziku më i madh është kërcënimi nga Rusia, pra lufta në Ukrainë, edhe normalisht që këtu kjo rëndësi e veçantë për neve është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës trajtojnë Kosovën si një partner strategjik, partner i vogël por i besueshëm, pra nuk presin që vetëm të diskutojmë për çështjet e brendshme të Kosovës, por llogarisin që Kosova të luajë rolin e vet edhe në sigurinë rajonale, pra, të jenë faktor stabilizues dhe jo destabilizues. Pra, këtu mesazhet mund të jenë të ndryshme, edhe pse, si dihet, këto nuk do të kemë deklarata nga drejtori CIA-s, po këto janë të nënkuptueshme. Është mirë që kemi deklarata, edhe pse deri në nivel të përgjithësuara, edhe ashtu duhet të jenë edhe nga presidenti Osmani, një deklaratë më të gjatë edhe nga kryeministri Kurti, por nga të gjithë vlerësohet se kjo është një vizitë historike për vendin, por edhe për rajonin. Zoti Gashi, pas parasysh të lashët në rajon dhe impaktin që ka kryesisht Rusia, ndikimi rus, a i kthen, le të themi, në rrugën properëndimore këta të lashëgjitë e Ballkanit kjo vizitë? Po tash kthimi në rrugën e Ballkanit, në rrugën perëndimore, për shembull Kosova është në rrugën perëndimore, ndërsa në rastin e Serbisë dhe Bosnjës e Hercegovinës nuk është lehtë, edhe pse ata është e ditur se mbahen me dy këmbët, është e ditur fakti që ata më shumë janë në mbështetje të Rusisë sesa të vlerave perëndimore. Mirë po, kemi parë edhe nga kjo vizitë fundit që kemi disa nuanca televizjeve apo të efektit të kësaj vizite të drejtorit të CIA-s edhe në Serbi edhe në Bosnjë edhe Hercegovinë. Pa dyshim që kjo vizitë ndikon. Dhe përgjithsisht në terma general, cili është kontributi i CIA-t pra për Agjencinë e Inteligjencës, sepse në secilin takim ishte edhe kreu i AKI-s? Po, na e dim kjo, nuk është sekret, pra që nga themelimi, pra edhe sikur shteti i Kosovës që do të ishte i ndërtuar edhe liria e Kosovës pranë shtetit amerikanë, edhe institucione të tjera, për shembull Ministria e Mbrojtjes apo Forca e Sigurisë së Kosovës pranë shtetit në Ushtrisë Amerikane, institucioni që është kryesori i shtetit tonë, pra Agjencioni Inteligjencë i Kosovës për Inteligjencë, është ndërtuar që nga themelimi me mbështetjen e fuqishme dhe bashkëpunimin edhe me CIA-n, edhe me partnerët tjerë të inteligjencës të vendeve tjera perëndimore. Pra, kjo e konfirmon edhe mbështetjen e vazhdueshme edhe trajtimin e Agjencionit të Kosovës për Inteligjencë si partner i besueshëm. Zoti Gashi, të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë të lidhesh drejt për drejt me ne. Faleminderit shumë. Vazhdojmë.